Kristina e Verës është më afër se kur dhe për ata që nuk kanë planifikuar asgjë, ende ka shumë mundësi për të zgjedhur dhe pa shpenzuar shumë para. Kështu nis artikullin e përditshme italiane Solo Financia, e cila rekomandon të zgjidhet dhe eksplorohet Shqipëria. Pa shpenzuar shumë para, udhëtarët italian mund të shijojnë pushime komode në vendin tonë. Vendi ynë, një destinacion trende dhe sezonin e kaluar turistik, ofron për udhëtarët diell, det të kristal, plazhe që të lënë pa frymë dhe shumë shërbime të tjera me kosto dukshëm, më të ulta se ato që ofrohen në shtetin fqinj për te Adriatikut. Saranda, një qytet i bukur bregdetar, ofron hotele ku udhëtarët mund të akomodohen me çmime mjaft të lira. Hotelet në këtë qytet elitar të turizmit ofrojnë dhoma të mëdha, komode dhe ideale si për çifte ashtu edhe për grupe turistësh. Koha më e mirë për të vizituar vendin tonë sipas medias italiane është fundi i majit deri në fund të shtatorit. Për bukuritë natyrore, por edhe çmimet e përballueshme, turistët italianë zgjodhin Shqipërinë për të pushuar dhe me shumë gjasa edhe këtë vit do të ndodh po njësoj.